Durrësi ka nisur zyrtarisht sezonin e kroqerave turistike dhe për këtë vit kalendarik. Mëngjesin e kësaj të hëne është akostuar në portin e Durrësit La Belle del Adriatic, e cila ka sjell 134 turist, kryesisht francez. Për të disatin vit rallazi është pikërisht bukuroshja e Adriatikut, që hap siparin e sezonit turistik për kroqerat, të cilat sjellin turist nga vende të ndryshme të botës. Turistët e huaj gjatë qëndrimit një ditor në Durrës ndale në sajtet arkeologjike të Durrësit, Kruj dhe Tiranë. Ania me gjatësi 111 metra, e cila lundronë në flamurin e ankoruar në kalatën 5 të portit. Ky nuk është një lundrim i saj vetëm drejt Durrësit për këtë vit, ndërsa mësohet se gjatë sezonit kjo anije turistike do të vizitoj portin më të madh të vendit edhe 5 herë të tjera. Monet, Sea Cold, Amadea apo Sivërsin janë disa nga kroqerat që do të rikthehen për këtë sezon në portin e Durrësit. Anije turistike dhe jatet po përfshin gjithmonë më shumë vendin tonë në agendat e tyre, duke e kthyer në një prej destinacioneve të preferuara. Sipas të dhënave zyrtare nga dispenseria qendrore e autoritetit portual Durrës, gjatë periudhës prill-tetor 2023, 23 kroqera kanë konfirmuar ndalesën turistike në Durrës. Autoriteti portual ka marrë të gjitha masat për pritjen e anijeve dhe sigurimin e turistëve në territorin portual, duke lënë kalatat e dedikuara në funksion të tyre gjatë këtij sezoni. Në përfundim të vizitës së saj në Durrës, kroqera e bukura e Adriatikut do të nisë drejt portit të Bar në Malin e Zi për të vijuar agjendën e planifikuar.